ajo që këgëzën fakti është së gjë është me, dhe me thamë, një atmosferë të qetësisë. Ju e dini që i konkuron një në 7 kandidat po. Prezidentin e Mali Bështinë. Partitë Shqiptare kanë dalë dhe kanë bështetur zoti Gjukanovic, aja dhe ma heret ju e dini ka qemi postet e larta si kreministr, por edhe kretësha prezident pra po. I Mali Bështinë. Jo vetëm Shqiptarët, për gjithë pakicat, pra popoj pakicë dhe partitë që janë para tyre, sepse ju e dini mirë që një të katër të në populatës në Maltezi e Bajt Pakitët, po. Kanë dalë haptazi dhe kanë përkrahur dhe kanë pështetur kandidaturin e Zotit Gjukanovic. Si pas sondazeve dhe për njësaj që pritet, pritet që Gjukanovic ashtë në përparësi dhe pritet që që funde pas numërimit të votave, pra pritet që dhe ndoshtë në rundin e pare Gjukanovic të edrohë përsi prezidenti Maltezi.